Sojat e hajnisë që kryen. Gjykata komunale në Deçan vërtetoi se 4 komisionerë të paaq partive politike dhe 2 të tjerë nga organizatat jo qeveritare i vodhën votat e qytetarëve në Junik gjatë zgjedhjeve të vitit 2010. Zyrtarë të PDK-s, LDK-s, AK-s, LDD-s dhe të OJQ-ve u dënuan me nga 3 muaj burgim, ose me nga 1.350 euro. Nëse për një mend Kadri Krasniqi PDK-s ka vjedh vota, atëherë me këtë vendim, pajtohen në degën e këtij subjekti politik në Junik. Kush do shoh para legjitimit njëjtë edhe kem llogarinë, edhe praktikisht, kush do shoh, kush do të jenë, nëse është kësh përdorim, po thamë është për të armarë. Për çdo individ që i fut, unë ta si që edhe dhe prëndë, dhe më thonë jashtë normë. Visar Shala i LDK-s je parshtyet pse kolegu i ti partijak Bedrush Hoxha ka keq përdorur votat. Arsytimi i përfaqësuesit LDK-s është që koha cilën kanë qenë zgjedhjet ka qenë mjaft vonë dhe kanë qenë mjaft të lodhur dhe vetë fakti që përfaqësuesi i LDK-s nuk ka reagu apo e ka nënshkru proces verbalin e ka marrë edhe ai dënimin për këtë vepër. E përfaqësuesi i AK-s nuk e pranon se janë vjedhur votat në këtë komunë. Taf Krasniqi pohoi se keqpërdorimi i votave është bërë nga një gabim teknik që ka ndodhur gjatë numrimit të votave. Megjithatë, këtë version të ngjarjes